Tani kam derin që të prezantoj trajnerin e fundit në radh, por jo më pak të rëndësishmen. Ajo e cila na ka dhuruar shumë pozitivitet, ne i ka dhuruar një ndjesi shumë pozitive edhe pjestarve të ekipit të saj. Ajo ka pasuruar të përdiqmen ton me batuta si për shumull Hajde ke Alma, apo gjërat të ngjashme. Jo vetëm aq, po ajo është zysha që të gjithë ne do të donim. Refleksionet për skuadrën e saj, The Voice of Albania, Alma Bektashi. Që tani kam tre vajza fantastike me zëra shumë të bukur, njëra dallon nga tjetra, si me stil, si me vokal. Mendoj që janë një treshe shumë e mirë dhe është pak a shumë ajo që i kisha menduar unë, sepse Rina vjen në një zhanër muzikor shumë ndryshe, ndoshta do të thoja se Alisiana, cila pak a shumë është e përqendruar në R&B, dhe Arilda, e cila për mua mund të them që është befasia. Mendoj që Rina tashmë e ka treguar veten, ashtu si një artiste e kompletuar, një vajzë e cila, një artiste e cila sheh për tek këngës, e cila në vetvete ose në trurin e saj, ma merr mendja që analizon pothuaj se çdo frazë të cilën ajo e këndon. Prandaj edhe mund ta them do shta pa frikë që nuk ja kam shumë frikë në interpretimet live Rinës. Ishte Proud Mary, unë i them Proud Rina. Për Alisianën mendoj që nga një herë e mposht pak emocioni, po ajo vjen një vajzë shumë interesante, me një zë çuditërisht shumë interesant, sepse zëri i saj ka prezencë në mikrofon, dhe kjo është gjaja që më pëlqen shumë tek Alisiana. Ti them një bravo të madhe, falënderit që më bëre krenare. Arilda për mua ka një ndryshim shumë të madhe, nuk e di, ka qenë që në fillim, por tani është zbuluar, apo është një vajzë e cila me kalimin e kohës, në base kam poshtat emocionin dhe është zhvilluar shumë. Nuk them, të treja vajzat e kanë, si të thuash, ndoshta pak problemin te ana emocionale, po nuk mund t'jesh artist, po nuk e pata dhe atë ngarkesën emocionale. Që që unë, da tënësia zemrës të trejave, ju uroj shumë suksese. E tani bëjmë një gjë shumë të rëndësishme miq, sapo kanë përfunduar tre vajzat e Alma Bektashit, ne hapim zyrtarisht televotimin. Do të zgjidhni ju se kë të çoni përpara në gjysmëfinalen e The Voice dhe kë të çoni direkt në sing-off. Këngëtarja më pak e votuar do të shkojë automatikisht në sing-off në një moment të dytë. Kështu që votoni në 55-09-99. Ja u rikujtojmë edhe njëherë performancat e vajzave përmes këtij klipi. E shohim.
Ndërkohë që për para pak momentesh mbyllëm një televotim për skuadrën e Almës, mirëprisni edhe një herë në skenë Treshen, vajzat e bukura, Arildën, Alisianën dhe Rinën. Shpejt e shpejt e treja vajzat do të vinë me ne në skenë, më pas do të thrasim zarfin, i cili përmban emrin e më pak të votuarës nga publiku, e cila shkon automatikisht në sing-off. Dy të ngelura do të vendos pastaj Alma Bektashi se kë do të shojë direkt në gjysmë finale dhe kë do të dërgojë në sing-off. Sidoqoftë, gjërat janë bërë paksa të vështira. Ky është momenti i fundit, është një natë aq e gjatë, më shumë zgjedhje të vështira sa sinqerisht edhe ndonjëherë nuk na besohet. Kjo është nata më e gjatë ndonjëherë në The Voice, ë. Dhe unë shikoj sytë të rëmbur të këtyre vajzave që më shojnë. Unë nuk di asnjë gjë, ju beton, do të thënë gjithçka varet nga zarfi i cili është duke u përgatë, siç ju thash, edhe për çështje për punimin të votave. Më thonë që është gati, thrasim zarfin. Faleminderit Besi. Në këtë zarf është emri i këngëtares më pak të votuar nga publiku nga skuadra e Alma Bektashit. Ky emër do të shkojë direkt në sing-off. Ja cili është. S'qen ka fare. Publiku ka vendosur që të çojë direkt në sing-off Alisianë. Jënë keqë dashur që ndroa aty në karrige në pritje. Unë kam gjelur tani me Arildën dhe Rinën. Njëra do të shkoj direkt në gjysmë finale, ja jep vizën Schengen Alma Bektashi. Në fakt, unë du vetëm një gjithë them për këto tre vajza fantastike që unë i kam pas në grupë, që i kam grup, vajzat të cilat jo vetëm që kanë zëtë bukur, po në shpirt janë shumë artiste, dhe t'jesh artist në shpirt, do të thot t'jesh fisnik. Dhe që të treja këto e kanë këtë. Janë vajzat të cilat kanë besu në punën time, janë vajzat të cilat kanë hecur, më kanë befasu gjithmonë, dhe unë vetëm mund t'i them që lumë prindri që i kanë. Se janë fantastike. Për gjysmë finale, unë që i Rinën. Rina, në gjysmë finale në The Voice of Albania. Faleminderit. Jam shumë e lumtur. S'di çfarë them. Thjesht faleminderit. Më bëhet qefi. Faleminderit. Rina shkon përpara.